Partia Socialiste dhe Partia Demokratike dështuan të bëjnë një reformë të vërtet zgjedhore, duke përfshirë në ligjin elektoral edhe rekomandimet e OSB e Odirit, por sot palët kanë dhënë shpresë se në seancën e fundit të këtij sesioni do të mund të adresojnë dy vendimet e gjykatës kushtetuese, atë që mundëson votën e emigrantëve, si dhe çështjen e Hersit. Grupi i dialogut është rikthyer dhe kanë diskutuar sot lidhur me propozimet e depozituara nga opozita dy ditë më parë. Sa i takon çështjes së votës së emigrantëve, kanë dakordsuar që të votojnë jo vetëm shqiptarët e diasporës, por dhe ata që për arsye punësimi, studimesh dhe që janë pjesë e misioneve diplomatike e ushtarake jashtë vendit, mjafton të kenë një adresë të vlefshme dhe mund të ushtrojnë të drejtën e votës. Që mund të jemi shumë afër realizimit të kësaj gjëje nga pikpamja legale, pra rënies dakord për sa i përket projekt ligjit, pasi këtu kemi futur të gjitha kategoritë që për një arsye ose një tjetër jetojnë për një kohë të caktuar jashtë vendit. Ajo që do të ecë përpara është pikërisht kjo, votimi nga jashtë, jo vetëm i atyre që janë diaspora, po gjithë shqiptarët të cilët në mënyrë qartë kanë të drejtën kushtetuese për të votuar ditën e votimit. Tek çështja e listave të deputetëve, palët nuk janë krejtësisht në një mendje. Opozita e refuzon propozimin e Partisë Socialiste për një prag tjetër, i cili është thjesht më i ulët. Ata janë të gatshëm për një kompromis që i afrohet formulës kushtetuese, pra të një liste e cila është mikse, pra një listë, një pjesë e mbyllur, siç parashikon kushtetuta, dhe pjesë tjetër listë hapur pa prag apo pa herës. Gjithsesi, si Gjiknuri ashtu edhe Bylyk Bashi mendojnë se deri të mërkurën ekspertët do të mund të adresojnë të dyja çështjet dhe dokumenti final mund votohet në seancën plenare të 25 korrikut.